Unë, në fakt, më duk shumë interesant mendimi i Zotit Spahiu. Retorika e tij e cila konkludon në fund fare në pikën që më kujton prallat me Hirushe dhe më kujton ato prallat që në fund e gjitha ishte një lojë. Pra, atë t'luim luftash. Janë xhongler ndërkombëtar, jo kombëtar, po ndërkombëtar. Pra, njëra bëgër ka sipas Zotit Spahiu rolin e konservatores, pra politikat konservatore të cilat janë tek sovranizmi, mbyllja e kufive, në qendër të fokusit politikave të tyre kanë mirëqenjen e vendit, familjeve e tjerë. Ndërkohë tjetri këtu luan lojën e Bidenit, i cili ka hapë kufit përkundrejt një emigracioni, një lëvizje të hatashme emigratore, por Spahiu, Zoti Spahiu tha në fund fare që asgjë nga këto nuk do të ndodhë sepse nuk do ta lejojnë të tretë faktorët. Në fakt, nëse ky vendim ka një shans të mos ndodhë në Shqipëri, kush është? Është Shqipëria dhe shqiptarët. Më kujton, më sjell ndërmend protestat mbi çështjen e armëve kimike. Jemi pikërisht përballë një situate jo të ngjashme deri diku, por me një gravitet akoma më të lartë. Unë e shikoj që disa njerëz e kanë përjetuar të si një rrufe në qiell të kaltër. Pra, ishte habi e madhe si mundej një vendim i tillë, jo armët kimike. Tani jemi tek vendimi. Tek vendimi për sjelljen e 3000, më falni, 36000 deri në 50000 të refugjatëve, të cilët janë refuzuar nga vendet e Afrikës dhe vendet e BE-s në Shqipëri. Por për mua nuk më rezulton si një rrufe në qiell kaltër. Në fakt, nëse shikoni me kujdes kontekstin ton social, politik dhe demografik në 10 vitet e fundit, ne shikojmë që nga vendi ynë janë larguar 1 milion shqiptar. Teoritë të cilat deri dje janë parë si teori konspirative kur janë trajtuar nga Zoti Goxhaj apo nga të tjerë, edhe nga unë 2 vitet e fundit, që ndërkohë që vendi është shpopulluar, ka një agjend, do të vijë momenti që do të ripopullohet, do të rimbushet. Tani, ja ku jemi, përballë faktit. Pyetja tjetër që unë kam, fakt, unë shikoj që marrveshja që u trajtua këtu nga kolegja juaj, për shkak të teknikaliteteve, ishte shumë teknike. Pra pam edhe dëgjuam të bëhet fjalë për numra, për teknikalitete, për logjistik, çfarë merr përsi për njëra palë, çfarë merr përsi për pala tjetër. Por në fakt, kam përshtypjen se duhet trajtojmë disa pyetje shumë më të rëndësishme. Këto pyetje janë këto. Unë thjesht po i kaloj edhe secilit më pas bisedën. Këto pyetje janë këto. Së pari, a e dekurajon apo e inkurajon largimin e mëtejshëm të shqiptarëve nga Shqipëria, ardhja e 36000 refugjatëve në vendin tonë? E para, pyetja e parë. Pyetja e dytë, sa më të sigurt të bën jetën e shqiptarëve ky vendim? Unë këtu ndaj mendime krejt të tjera nga mendimet e profesorit nderuar, i cili tregoi dhe tha rizik, tha, që janë ata në rrezik dhe nuk jemi ne. Së tretë, sa e përmirëson raportin qeveri, opozit, popull, ky vendim? Sepse në fakt, çdo qeveri duhet jetë interesuar që politikëbërja e saj, qeverisja e saj... A e ka njëri problem këtë raportin qeveri? Unë do të kisha problem nëse unë do të isha kryeministri i vendit. Pyetja 4. Sa e përmirëson modelin e një lideri nga populli dhe për popullin në dimensionin e një lideri logaridhënës ky vendim? Pasi aktualisht ky vendim na shpërfaq liderin autokrat prepotent, i cili nuk pyet për askënd, i cili nuk fton askënd për të pasur një debat të hapur mbi një subjekt të tillë, i cili një vendim i kësaj natyre erë do të përkufizojë. Po mos po e bën Zoti Pano me që e hape vetë këtë temë. Mos po e bën Zoti Pano se i ka vdekur nervi kësaj shoqërie dhe nuk reagon më si rasti i këtyre armëve kimike që ti sapo përmende. A ju mendoni se kemi të bëjmë me një kryeministër i cili dëshiron që ti rindezi fitilin e atij nervi të vdekur shqiptarëve? Duhet ta shohim. Në fakt duhet më pak këtë gjë. Unë do ta uroja, por mendoj që është diçka krejt tjetër. Pyetja tjetër, sa ky vendim, sa e ruan kompaktitetin apo homogenitetin racor dhe kulturor të shqiptarve? Pasi kemi të bëjmë me 36000 burra, të cilët do të jetojnë në Shqipëri. Gra shtatzane, fëmijë, ku janë gra? Ku janë gra? Edhe kjo duhet diskutuar, çështja që janë vetëm burra. Fëmijë, pra këta individ, ne si qenie njerëzore jemi qenie sociale. Të mbyllësh 36000 burra në një fshat apo në një qytet
Dhe ti mbash. Po vetëm 3000, ndalemi ke këtë. Po jo, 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 është më shumë. 36, po mirë, rreziku është ke 36 apo. Dakor, Leoni të gaboi ose nuk është shumë. Pra do të bësh 36 mijë euro për kundërshtat. Për ta mbyllur 36 mijë rrezikon homogjenitetin e kompaktitetin ton racor, gjusor, kulturor, marveshje të kësaj natyre, sepse unë kam përshtypjen se apo jam i prirur të mendoj që nëse paska pasi marveshje që paska pas dakordsin që në gusht, a ekzistojnë marveshje të tjera të cilat nuk vijnë. Mirë, dhe po thoje pastor, të mbyllësh 36.000 burra në një kamp, çfarë do të thotë? Është bom me sahat. Këta njerëz, këta burra janë burra, janë meshkuj. Ka nevojë për raporte sociale, raporte intime me vajza dhe gra. Çfarë do të bëj? Kjo do të hapi vendin përkundrejt trafikut të qenieve njerëzore, prurjeve të vajzave dhe grave, nëse nuk do të jenë shqiptare, do të jenë vajza dhe gra që do të vinë nga vende të tjera për të qenë punojse seksi apo prostituta, nëse mund të shprehem këtë mënyrë, për të plotësuar nevojat seksuale të këtyre individëve. A e dini ju, zonja Erla, që në Britaninë e Madhe, në Gjermani, në Hollandë, një nga problemet më të mëdha është siguria në rrugë? Vetëm sot, djali më kujtoj, që një miku i tij angles në rrugut e Londrës është kërcënuar nga një emigrant, kishte nxjerr thikën në përpjekje për t'i grabitorën dhe portofolin, dhe kishte prerë dhe ai ka një shenjë në fytyrën e tij që normalisht nuk mund të zhbëhet më. Tani natyrisht jo të gjithë emigrantët, janë kriminalë. Por çështja është e tillë. Cilët janë, pra çfarë lloj, për çfarë lloj emigrantësh po flasim? Cilët janë këta burra, këta 36 mijë dhe fundit, dhe fundit do mbyll me këtë të fundit. Kush përfiton nga ky vendim? Ja, do të diskutojmë të gjitha këto, do t'i marrim një nga një.